Është shumë e rëndësishme që të krijojmë ligje, të krijojmë një hapësirë, një mjedis të mirë, që të gjithë ta ndjejnë veten mirë me njëri tjetrin dhe ta ndjejnë veten të respektuar dhe jo në luftë. Nuk jemi në luftë me njëri tjetrin, t'ja marrim atyre pasurinë, edhe këta. Cila është tani shtresa më e favorizuar në Shqipëri, edhe duke ju referuar mbase legjislacionit? Nëse do të shikojmë legjislacionin e 4-5 viteve të fundit, sidomos mbas pandemisë, pandemia na tregovi cilat ishin dështimet e Shqipërisë, jo vetëm të ekonomisë, dështimet në përgjithësi. Pandemia tregovi diferencën e madhe sociale që kanë Shqipëri. Dhe këto 4-5 vitet e fundit janë vite në të cilat janë bërë përpjekje për të përmirësuar legjislacionin, për të patur një gjithëpërfshirje të njerëzve, por kryesisht në aspektin ekonomik ka ende shumë për të bërë. Duhet rregulluar procesi licencimeve, në mënyrë që të gjithë kenë mundësi që të aplikojnë për licenca. Që të gjithë kenë mundësi që të shkojnë në bankë, të marrin kredi, jo banka t'i marrin lekët e t'i bëj bono thesari. Edhe ta nxjerrë fitimit të bonot e thesarit edhe tregu ngelet pa lek për këta që duan të marrin kredi, sepse kanë ide. Ligji për sponsorizimet, nuk mjafton 5% sponsorizim për një ekip futbolli. Edhe pastaj, mbasi unë të sponsorizoj ty për ekipin e futbollit, më vjen muaj taksa tatimeve edhe më bën namin aty në kompani, se mos gjen se mos kam vjedhur në i lek taj 5% që kam dhënë atit ekipit futbollit.